Da kena me nej që të do. Po, po, na, s'do po, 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 tjetër çdo jena. Ta unë sena dhe shkoj dhe shpia dhe le të policie, na të nuë. Po, natës I sy. kalon 100.000 udhëtore kalon pa transport. Deta me ples me krejt. Edhe ti, Po, unë jam edhe pa ti në një farë aspekt, Po, bile ka bile bash, shkelje a di që qa, ka bo, a di a di pse kush gënjena? Kush gënjena që të kum besue në shkollë tonë që i ki që je njes i fushës, Allah. Për që ata Po, po jam shgënjena, njes i se për fushës. që ti, Po, po jam pret njes i mbes, fushës, e po hem pastaj. fjalë të tua s'po Nëse shgënjena. krejt Kosova, Qysh nuk po t'je nëse marrë krejt prej Kosova, diplomës tonë, nëse krejt vëlla. Kosova, Prej diplomës tonë, prej diplomës tonë për të ku. Qysh Bravo, da po, jo. Qysh i po njerëz i fushës. Po dani. Kur thot nalo, Man s'ka qytetit. Veç çka dhe çka jemi marrë vesh. Jo, jo, janë është e shkruar, marrë, po është e shkruar vendimi doktor. Çka jemi marrë vesh? Ka Është e shkruar vendimi. Jemi marrë vesh dhe na caktu trastën. Ka ministri Jemi e marrë, jemi transportit. marrë vesh, mos punojnë jemi marrë vesh, vesh- mos mu marrë me transportues ton urban. Jemi marrë vesh, mos mu nal, i kemi gjobit, i kemi dhënë vrejtje. Ajo nal. Jo, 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 s'kemi marrë. Sot dëshmi i je, sot dëshmi i je. Se ti kena pun komunën ti ke po. Atë kom thonë atë ditë takim që, atë kom thonë takim atë ditë që, jetu, ti jetu, atë kom thonë atë ditë takim, atë kom thonë atë ditë takim, unë të kom thonë. Prit ta kry, prit. I kemi qitë GPS-a, jemi të i kontrollu, jemi të i monitoru. Ja u kemi ndru krejt trasën. I kemi qitë tash për sharma, për si qetë mirë. Po mirë shumë. Krejt ja u kemi ndru. Për me u plesu juve, për me u plesu juve. Krejt që do t'i bëjmë, ti po vjen po thunë ne na ke Po të punuar, A ti dëgjëm, ke dal, dëgjëm, ti ke dëgjëm, dal ke dëgjëm, bo skandal zyrtar. publik. Ke dal ke bo skandal publik. Qa kom bu skandal? Ke dal, ke Të dal, kom ke- tregua ditën në tavolinë. Dhunë keni Pas bërë. shyqyr, o zoti, shyqyr prej Zotit, shyqyr prej Zotit kemi, shyqyr prej Zotit, na që jemi më të pjekun. Kemi punuar non stop me të ritë tonë, për mos me se kërkush nuk doran me ashti kashotën në dorë me ja marr bukën e gojës. Kjo krejt ky sen është për një kashot bukës o luftarak. A ditë të kom thonë, projekti më i miri që është në Ballkan, edhe në gjysën e Evropës, është projekti që është tu Aziz. Po a ditë të kom thonë, kush i ka shti brylat në atë punë, kush i ka shti brylat në atë punë, e dini ju vetë. Se jeni duhet djallëzu se ti e din, je inxhinier, ti je inxhinier i fushës, e din që s'bën qështu. Atë kena bë ankesë, a na ke lut mos me të bë ankesë në gjykat Kush për ka me lut? mbrojt vin? Jo, absolutisht s'kom Ti lut. në takim janë Ja, letra të ja, ja, shkrimi. ja. E ke Ju nxjerr keni vendimin, nis e ke ju nxjerr keni nis vendimin. procedurën E për ke me bo nxjerr, ankesë o në gjykatë. zotni, E keni o nis, zotni. Kena dej funksionim. O zotni, e ke nxjerr vendimin, e ke nxjerr vendimin, e ke nxjerr vendimin. E ke nxjerr vendimin. I ke fotografisti nga gjyqë. Cil GPS a e marr? Po jo, Cil GPS a e marr? Mos fal havo. Do të më na bo trasën me A jo ne ka ke- Ministria a ne ke- Shëndetësisë. a ne Mos me ke- trek qytetin. E kena pas marrëveshjen Punën me edhe ke nxjerr Ministria e vendimin. Shëndetësisë, Po e me ke nxjerr Ministria- vendimin e mbledhjes edhe na marr vesh mbledhjen. Sot, çdo në dytin katër. Po, do është me na Me thirr ty për ti e gjë, kom mos i prezent, vendim. vëlla. Unë jam kom prezent. Ti Tjera të Po ministrisë të, apo ma shpjegon pak më herët që tha se me rrogën për neve, a ko mundësi me mas Unë ty me të dhonë përgjegjësi për Po leve ose oni ti paguhesh për taksa paguesit mi, unë jam Po je shërbim tonë mirë, shërbim si. Ma dëshmove që je taksa Po, pagues. po mëre, unë me tërë Po, po, a je informu ve ja unë po foli. A je informu me atë ditë që kem na në rend të ustimit që kena drejt më nalë të xhamia Allahut. Nuk e kemi. A? Na kemi një vendim të kryetarit, i cili ka hyrë. Ku është çaj vendim, apo me po? As na ka lajmëruar. Kush është ai kryetor që jep urdhra bre veç më? Qyre, e Çka që- tha, zot ven- është? ven- Ha? Po e na për çka jena dalë këtu? Qyre, veç pak, Kryetari veç. nuk ka krejt A na Prishtinën. figuron neve xhamia Allahut ligjore, që që tash të tregoj. Ja, du me ta tregu, s'ka këtu mo, zotëri se na ka hup durimi që të është mirë të na ka hup. Prishtina krejt. Qyre, qyre ku figuron xhamia Allahut, veç po du me ta demonstruar, qyre. Kujt është ky vendim? Qyre, i Ministrisë Transportit. 50 vjet. Veç edhe diçka, linjat e komunës nuk kanë drejt me i pengu linjat normal të autobusave ndërurbane. Po besoj që nuk jena në situatë me debatu për këtë temë, ka një vendim, një vendim të cilin është e obliguar policia e kryeqytetit, policia e Kosovës, inspektorati komunal me respektu. Nëse ka shkelje të çfarë do vendimi e keni Xhamia Allahut që ku na figuron deri në 2026-ën. Në rregull, s'po du me komentu në vendime që s'janë tonat. Unë po merrem me vendime që i kanë nxjerr kryetari i kryeqytetit. Qyre, e çto kush na mbron neve? Nuk e di. Shkoni në ministri, Në na veç sa kem te ministria. Erdhe? Po A ministria. është edhe të zavends ministri po shkojmë. Hajde, hey. Hajde, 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 veç pak. Veç pak. Jo, shko, shko, shko. Po sa ki problemin atje, po që to ki problemin bre. Bo vendimin. Po se ki problemin atje, autobusa, autobusat më jek, nuk ka më jek. Vendimin e ke bo mos i marrë Qyre, po të xhami Allahut. Për këto hajni që i ka bo komuna dhe që jeni të i bo dikur për me shumë bërë. A di që i ka lënë 1500 vetë në rrugë. bre. Ti je bindur në Allah. Jemi tu. Po çfarë vendimi mos na s'kemi këtë informacioni? informu ti. Kemi informacion. A na keni informuar për më në këtë mënyrë, mas pari, me thonë, me shkrim me na dërguan shoqat, me thonë, na filan fi filan filan datës, nuk keni drejt me po, po, që ky vendim, s'kemi informacioni pak për ty. Sot na ke qitë inspektor të xhami Allahut, se ke lënë me marr fëmin as gratë, as na ke lënë këtë më. Krejt janë me të thotë, me shjep. Kemi qitë për ato që ka qenë kërkesë juve për taksi ilegal. Jo, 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 neve, neve. Po ta bi tiketet të marrë një, ata bi. Po drejtori i policisë Ata bi. Për timin nuk tam ka dënuar. Dakor, dy tre vetë me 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 besan. Me kështu që nëse ka kryer këtë punën. Veç pak. Me le të vendim se s'ka klinë tash. Prit veç pak. Nuk kam unë s'kam u taku për me debatu një vendim, i cili është vendim i kryetarit të shtetit. Nëse ju kanë mungu informacionet juve, s'keni vendim të marrën prej neve, është gabim jo me ja u përcjellim me njëherë dhe keni një vendim të cilin E ki, e ki, e ki bo- bazë ligjore, detyrim me, me qu shoqatën, se na jem shoqata Po do të transportit. më ja çu ministrisë mas pari këmë ja. Po vjen pa problemi që na nuk e nuk e përfillëm atë vendim. Pasha Zotin, kur, krejt që da kanë me të ikë autobusa vizitujt kur. Kur A, dhe sa qytetarët e ke lënë rrugë, se dej. Edhe përgjegjësinë keni me dhënë ti për personalisht se ti i ke lëshu atë vendimi. Jo, jo, Ti për ke me dhënë përgjegjësinë. për 5000 studenta ke lënë. Ti i ke lëshu çdo vendimi, ja ke qenë në të naun të ke bo lluk bre. Në të naun të ke bo lluk drejt. Na, i kem policinë, veç bëni me durve si frika, ti kemi shku dur lidhën. Edhe edhe na, Se ke marrë edhe na jem rrogë qësaj republike. Rrugën për Që tash nuk e merr prej hone. A paguajmë tatime na burr? A paguajmë na ke provunë me falimentu, a paguajmë tatime? Çaj vendim që ka bu? Luta që ma që kujtë. Ai komandant, ai Bashkë ta dy janë që i kanë lëshu kryetari i vendimin. komunës për autoban Është dhe qa thashte me rrogën hapi neve. pa pranueshëm është ai. Na jena taksa pa Për autoban është i papranueshme. Pa Ka vendim dëni për ministrisë Prishtinë e ke çështë, marrë, po mund të po marrësh. Po na leni për mi, ka qyri e që mi ro asaj. Qa se demero, qa se nuk Krye, krye. bro. Para se, para se me unis. E kemi një vendim të kryetarit të shtetit, për të cilën natyrisht policia e Kosovës inspektorati është i obliguar me e vu në zbatueshmëri. Nëse ka çfarë do qoftë kontestimi të atij vendimi, i keni instanca tjera të ministrisë. Po të, apo ma se pak më herët që tha se me rrogën për neve, a ko mundësi me S'ka mas do në ty me të dhënë përgjegjësi për Po le me thonë se oni ti paguhesh për taksa paguesit mi, unë jam Po je shërbim tonë një, shërbim si. Ma dëshmove që je taksa Po, pagues. Po, mëre, unë me tërë po, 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 po. Krejt jena taksa pagues. A nuk po tim diskutime Luta për që rregulla video po. që ma, Po unë na po ma kim që drejt na me direkt fillu me ty. punën të xhamia Allahut. Nuk guxoj ti. Pyetje tjera. Për çka ne orë komunë? Po, bre ti, bre sot. Na ke vendim. Veç pak.